Pini çdo ditë një lugë vaj ulliri esëll dhe shëroni menjëherë këto 7 probleme. Shkëmbimi i gjalpit ose yndyrnave të tjera me vaj ulliri të shëndetshëm mund t'ju shtojë disa vite në jetën tuaj, citojnë studiuesit. Një studim i ri zbuloi se njerëzit që konsumojnë më shumë se gjysmën e lugës së vajit ulliri në ditë kanë më pak gjasa të humbasin jetën nga sëmundje të zemrës, radikalet e lira, sëmundjet si Alzheimeri, krahasuar me njerëzit që konsumojnë më pak nga kjo yndyrë e shëndetshme. Vaji i ullirit është i pasur me antioksidantë të shëndetshëm polifenol dhe vitamina dhe një burim i mirë i yndyrnave të pangopura të shëndetshme për zemrën. Sipas Harvard Clinic Medical School, përdorimi i vajit të ullirit mund të jetë një shënues shumë i mirë në jetën e shëndetshme. Njerëzit në studim treguan se përdorimi i vajit të ullirit pati një përmirësim të shëndetit të tyre dhe në rritjen e përfitimeve të aspektit të qelizave të shëndetshme. Vaji i ullirit është pjesë e dietës klasike mesdhetare e shëndetshme për zemrën, vuri në dukje Nestle.